Perditantënës, unë jam mësimdhënësja Gjyltene Suma, vinë nga shkolla filore, komunale, Liria, Shkup. Njësia e sot që më mësimore nga lënda e kimisë është paraqitja e komponimeve me ndihmën e formulave kimike. Cilët janë qëllimet e kësaj ore mësimore? Që nxënësit të mund të përdorë formula kimike, të kuptosh se në përbërjen e komponimeve hyjnë në elemente të caktuara dhe jo substanca të thjeshta, të dallojnë substancën e thjeshtë nga komponimi. Materialet që janë të nevojshme janë libri, fletore, stilolapsi, tabela e sistemit periodik të elementeve, ndërsa nocionet apo temat kyçe janë formulë kimike, komponim, substancë e thjeshtë, në nomenklaturë ose emërtimi i komponimeve dhe indekse. Të përkujtojmë se çfarë kemi mësuar më herët. Formula kimike e cila paraqet shkurtesë e paraqitjes molekulare, komponimi çka ishte, substancë përbërja për e i dy e më tepër atomeve të ndryshme, dhe simbolet kimike që paraqesin shkronja të atomeve. Nga kjo mund të themi se simbolet kimike paraqesin alfabetin kimik, ndërsa formulat kimike janë fjalët. Të shohim se çka janë, domethënë disa prej këtyre emrat e elementeve që shkurtimisht shënohen me ndihmën e simboleve kimike, ndërsa për shënimin e komponimeve përdorim formulë kimike. Për shembull, simboli kimik i hekurit është Fe, që nënkupton elementin kimik, substancë thjesht ose një atom. E atë disa shembuj, për shembuj, këtu i kemi molekulën e ujit, H2O, komponime, dhe më thënë, dioksid karboni, amonjaku dhe klorur natriumi, në ACL. Më poshtë mund të shohim disa substanca të cilat i takojnë në çdo ditë dhe për formulat e tyre kimike. Emrat e tyre të përditshme dhe emrat kimike të tyre mund të shohim në tabelën e dhënë, ku pra kemi emrin e përditshëm ujë, formula kimike e saj është H2O, ndërsa emri kimik dihidrogen monoksid. Emri i përditshëm që e hasim ne në përditshmëri është sheqer, formula e saj kimike është C12H22O11, dhe emri kimik është saharoz. Kripa e kuzhinës në ACL me formulë kimike, ndërsa emri kimik është klorur i natriumit. Ka kjo tabelë mund të shihni formulat kimike që përmbajnë simbolet e elementeve që hynë në përbërje të komponimit. Numrat e vegjël të shënuara poshtë në anën e djathtë pas simbolit paraqesin indekse, që tregon numrin e atomeve në njësi ndërtuese të komponimit. Vazhdojmë më tutje, tash do të njoftojmë se si mund t'i emërtojmë apo nomenklatura e komponimeve. Janë të shënuara disa rregulla që janë më të rëndësishme gjatë emërtimit të komponimeve, pra në një e kemi nëse komponimi përmban atom të metalit, shënohet në fund. Nëse komponimi përmban atome jo metale, shënohet në fillim, do të thënë gjatë emërtimit, kur e themi emrin e atij komponimi. Ndërsa gjatë shënimit është e kundërta. Nëse komponimi përmban atome metale, ai shënohet i pari, ndërsa kur e emërtojmë në fund dhe e kundërta për jo metal. Për shembull, komponimi përbërë nga natriumi si metal dhe klori si jo metal dhe të emërtohet si klorur i natriumit. Nëse komponimi është i përbërë nga dy elemente, atëherë emri mbaron me prapashtesën ur, në përjashtim të komponimeve që janë në të formuar nga hidrogeni dhe jo metali, emri i tyre fillon me emrin e jo metali duke i shtuar prapashtesën hidrik. Për shembull, klorhidriku. Komponimet që janë të përbëra nga tre lloje të atomeve, një metal, një jo metal dhe atomi oksigjenit,
Ashtu që jo metalit i shtohet pra pashtesa AT, komponimi për shembull i përbërën nga kalciumi, karboni dhe oksigjeni do të emërtohet si karbonat i kalciumit. Komponimet që përmbajnë atom të hidrogenit dhe oksigjenit OH të lidhura bashk i njohur si grup hidroksid, për shembull hidroksid i natriumit, formula e të cilit është NaOH. Komponimet që përmbajnë jo metal dhe atom të oksigjenit dhe komponimet që përmbajnë atom të karbonit dhe një atom të oksigjenit njën si mono, një dhe di, dy. Më thënë monoksidi karbonit për shembul, CO, dioksidi karbonit, CO2. Ku mund të shofim se monoksidi karbonit ka një atom të oksigjenit, ndërsa dioksid i karbonit ka di atome të oksigjenit. Kemi edhe disa shembuj të tjerë të paraqitura, për shembull fluorur, magnezi, MgF2, Al2O3, oksid alumini, sulfati kaliumit, pentaoksid di fosfori, dhe më thënë ethe i e mërtojme, pentaoksid di fosfori. Kemi 5 atome oksigen dhe di fosfor. Përsa detyre shtopie do të keni nga komponimet e dhëna, formulat më lartë, CO2, P4, AlCl3, H2S, ka formulat e dhëna shëno emrin kimik të substancës. Trego nga formulat a është substancë e thjesht apo komponim, pyetja e dytë. Dhe përgjigja juaj duhet të jetë më dhe nga pyetja e parë, dioksidi karbonit, fosfori, kloruri aluminit dhe sulfidriku. Dërsa, nëse duhet të tregojmë se çfarë paraqet kjo formula është substancë thjesht ose komponim, keni edhe përgjigjet në vazhdim. Komponim është dioksid karboni, fosfori është substancë thjesht e paraqitur me 4 atome fosfor, kloruri aluminit komponim dhe sulfidriku komponim. Ju faleminderit dhe miru takofshim deri në orën e radhës.